Si që kam premtuar, do vazhdoj me ushtrimet dhe stërvitjen në kushte plazhe. Pra çfarë ushtrime mund të bësh kur nuk ke asnjë palestër përballë, siç është edhe realiteti këtu ku ne jemi në Drimadhes ose më saktësisht në Drimadhesin. Dhe tematika e stërvitjes sotme do jetë të përdorim vetëm këto stolat dhe tavolinat që ka këtu pranë beach barit. Do bëjmë 6 ushtrime, të cilat aktivizojnë pothuajse të gjithë trupin, përfshirë këto muskujt e barkut dhe qëndrojnë deri në fund për të parë se ku do ta përdorim këtë tabelën e recepcionit. Tani ushtrimi i parë që do bëjmë do jetë për pjesën e sipërmet pektoralit, për supin dhe për tricepsin apo pjesën e pasme të krahut. Do bëjmë një decline push-up, që do të vendosim këmbët sipër, duart të poshtë dhe nga këtu të ulim në poshtë dhe shtyrim. Për këto ushtrime duhet të kemi parasysh që trungu i trupit është gjithmonë drejt, pra nga pjesa e shpinës deri te këmbët është gjithmonë drejt dhe fokusohemi që të shtyjmë përmes krave, gjithmonë në këmbë të ngushtë me trupin, duke aktivizuar tricepsin, gjoksin dhe gjithashtu supin. S'keni merak nëse e prekni tokën me hund, nuk ka asgjë të keqe, ajo është pika më e ulët ku mund të arrish dhe të heqja më e lartë muskulare. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër. Në këto ushtrim lëvizja mbetet pothuajse e njëjtë, muskuli që fokusohet mbetet pektorali, por në këtë rast jemi duke punuar më shumë pjesën e poshtme të pectoralis major, domethënë pjesën më të madhe të muskulit të gjoksit. Gjithashtu aktivizohen pak supet dhe vazhdon një jetë aktivizimi edhe në triceps. Kështu që çojmë këtë se nuk na duhet më. Po pozicionojmë duart këtu, këmbën mbrapa dhe shtyrë. Jeshtë më ta heqin fare, pa? Që t'jemi më të lirshëm. Për ushtrimin tjetër, do kalojmë te pjesa e poshtme e trupit, do fokusohemi më shumë te këmbët, që do marrim prapë këtë, që na duhet, që ndrojmë te pistol, dhe nga këtu, do bëjmë një jump squat te pistol. Po fillon të rëndohet situata, si që të shumit e kjo ushtrim kemi aktivizuar kërësisht kofshët, që të ashtu aktivizone dhe pak gjute. Në vetë të tjerave, është një ushtrim që të ndihmon në eksplozivitetin, duke qënë se jemi duke shpërtyre lartë nga toka, në gjithashtu të ndihmon dhe pak me balansë, duke qënë se kjo stoli, nuk është edhe ajtë stabil, që të ndihesh mirë, koordinuar, që të mos rëzohesh në asë njërë njërë. Në vazhdojmë ushtrimin tjetër, që të fokusohet pak ashtu në të njëtë muskul, por është pak me i kontroluar dhe punon edhe pjesën negative të ushtrimit, apo pjesën ekscentrike të aktivizimit. Okej, këto ishin edhe për këmbët, dy ushtrime për këmbët. Tani do kalojmë në një ushtrim tjetër i cili fokusohet kryesisht te muskujt e barkut. Për këtë gjë, na duhet të afrojmë të stolin me tjetrin, që të jeni një distancë tillë sa për të nxënë trupin mes dhe fillojmë direkt me ushtrimin. Do pozicionojmë duart këtu, do ta mbajmë gjithë peshën e trupit mbi duar dhe do të çojmë këmbën. Para. Ja. Ky që bëmë ishte një ushtrim goxha i lodhshëm për muskujt e barkut, duke qenë se janë gjatë gjithë kohës që bëjmë ushtrimin aktiv. Me qenë se mua toka nuk më leti shtri këmbët plotësisht poshtë, kjo do të thotë se duhet i mbaj një lloj këndi me trupin që i mban muskujt gjatë gjithë kohës të aktivizuar. Pra punojnë edhe në mënyrë izometrike, në mënyrë eksentrike, dhe gjithashtu në mënyrë eksentrike sa e ne mbledhim gjunjë. Për ushtrimin e fundit, duke qenë se qëndrua deri në fund, besoj mos e keni harruar këtë tabelën e recepcionit, do ta përdorim për të bërë ushtrim shumë të veçantë për shtëpi.
largojmë pak stolat nga njëri tjetri dhe tabelën dhe ta vendosim këtu. Pra përdorim si një bosht për të bërë body weight row apo row me peshën e trupit. Shikoj nga këtu, ulemi poshtë, afrohemi edhe pak. Kapemi këtu në gjerësinë e shpatullës edhe pak më shumë dhe nga këtu e peshojmë gjithë trupin mbi të. Dhe ngrihemi. Ulemi nga dalë. Tani që kemi mbaruar gjithë stërvitjen, bëjmë një dy lëvizje të lehta për bicepsin dhe do t'i them si do t'i organizoni të gjitha me njëra tjetrën. Mund të bëni çdo ushtrim, nga sa përsëritje të mundeni ju derisa t'u lodhet muskuli, të ndjeni që jeni duke punuar diçka. Bëni 45 sekonde deri në 1 minutë pushim për të arritur te ushtrimi tjetër dhe pasi ti mbaroni të gjitha, përsëritini të gjithë ciklin edhe 2 herë tjera dhe keni bërë një stërvitje të plotë në fushë të plazhit duke përdorur vetëm stolat dhe tabelën e recepcionit. Tani duke qenë se jemi djersirë dhe është tmerrësisht shumë vaft këtu, unë shqyra mi mbrojtë nga rilastin dhe shkoj të futem dhe direkt për të filluar rikuperimin e trupit.